e ka bërë publik një ditë përpara ndeshjes, formacioni trajneri kombëtar Soto Baric është lënë jashtë formacionit Kristi Vangjeli dhe do të jetë që nga minuta e parë Edmond Kaplani. Në port si gjithnjë Arjan Beqaj, në mbrojtje Dede Curri, Dallku dhe në vend të Vangjelit do të provohet Rustemi. Loja do të organizohet në mesfush nga Cana, Lala, Duro dhe Skela. Në sulm bashkë me Kaplanin do të jetë Erjon Bogdani. Trajneri ka shprehur për herë të parë besim të plot se do ta fitojë këtë ndeshje dhe se skuadra do të jap maksimumin. Und jetzt erwarte ich auch Steigerung in Angriff. Oto Maximal ka kërkuar patjetër gola nga sulmuesit dhe në përgjithësi lojë më energjike nga e gjithë ekipi.